Dojmë të flasim për një ngjarje që në fakt edhe pse dje pritej që kryelajmi i ditës ishte protesta opozitës, gjithë vëmendja shkoi tek ajo që kjo ngjarje që në fakt erdhi si rjedhoi e zhvillimit të protestës. Një nën shtatzën në momentet e ardhjes në jetë të bebes së saj u detyruar që lindjen procesin e ardhjes në jetë të bebes ta niste në automjet dhe ta përfundonte në dyert e spitalit të traumës, i vetmi spital i gjendur pranë zonës ku ajo u ndodh në atë bllokim trafiku ditën e djeshme. Dhe ne do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me një prej mjekëve personel të stafit universitar të traumës në kryeqytet, doktor Gerald Kolën, i cili është gjendur pranë ato momente. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni sot me Shqiptar për të na treguar për këtë ngjarje dhe mbi të gjitha mbi shëndetin e nënës dhe fëmijës, sepse ka marrë vëmendjen e gjithë publikut dhe gjithë medias ditën e djeshme. Si erdhi nëna dhe ishit njoftuar që një nën shtatzën ishte drejtuar drejt spitalit të traumës? Atëherë, siç dihet që urgjenca e spitalit të traumës është shumë e aksesueshme, edhe unë dëgjoj që në korridor që po thoshin shpejt, edhe dalë të shofë që bëhet në momentin e parë, menduam se është diçka nga protesta normalisht, pastaj vetëm kur shohim, ose që edhe na thuhet që është një zonjë që sa po lind fëmijën e vetë. Edhe në ato momente, pastaj kemi menduar që qa duhet bëjmë, se unë përbal një fakti që së ishim ndodhur kur në jetë, që bëm atë që duhe i bërë, vëmë në punë algoritmin mjekësor për cilin jemi përgatitur që t'i gjendemi shëndetit kur doherë. Po në të gjendë erdi nëna e fëmijës, doktor? Nëna e fëmijës, do më gjendja vetë kuptohet të lindësh një fëmijë në makinë, të jetë e rënduar, sigurisht. Pra e ka lindur fëmijën në makinë, pra rrugës duke ardhur për në spitalin e traumës, pra lindja ka ndodhur në makinë, për ta kuptuar se ndoshta ju të gjithë e dinë së ngjarje, po? Po, lindja kishte ndodhur, në momentin kur erdhi te ne, lindja kishte ndodhur, kështu që ne bëm atë, morëm nën kujdes nënën edhe bebin e vogël, edhe si të thuash asistuam të dy, që nuk po i quaj pacientë, se nuk ishim pacientë tamët, po që të dy personave që kishin nevojë për ndihmën tonë mjekësore. Dhe konkretisht, çfarë shërbimi ju ofruat? Për cila ishte asistenca mjekësore që ju dhatë për ta? Duke qenë se ishte përgatitur, nuk keni sa lindje, nuk keni mami, nuk keni ekspertizën e durë mjekësore për të ndërhyrë në këto raste? Po, kjo është e drejtë që ekspertiza mungon, po në fundit ne jemi mjek, edhe normalisht algoritmat bazë të mbajtjet së parametrave stabil të homeostazës, i dim të gjithë edhe madje krenohemi me këtë gjë, që jemi një nga spitalet lege artis për këtë situatë. Absolutisht po, absolutisht po. Në që dorë për diçka e këtil, pa marësisht se ishte diçka e quditshme. Edhe shumë merita për këtë gjë vërtet, por për të kuptuar pa kordonin umbilikal, bebi e kishte të shkëputur nga nëna momentin që kishte ardhur në jetë, çfarë ndodhi me të? Umbilikale kemi lidhur ne, ishte intakt, edhe do më ndam nënën nga fëmija normalisht, u kujtesëm për nënën, e kemi mbushur me likuide, ka marrë serume, fëmija është aspiruar, është oksigenuar, të gjitha do më thënë ato që bëhen, që janë procedura bazë ose procedura standard, që një ofrues i shëndetit duhet i dije dhe duhet i aplikojë në çdo moment, sepse ne që në fakultet kemi për një cikl të tërë obstetrik ginekologik, kështu që jemi të përgatitur pa mërështirë se qa profesioni edhe qa specializimi kemi. Atë ndim dhenjen bazë në të zhdolloj fushë, duhet jemi të përgatitur për këtë gjë. Doktor, po në të regoni pak në cfar gjëndi erdi nën, a ishte shokuar e shqetsuar sepse ka lindur fëmijë në mes të trafikut në automjet? Nëna ishte e trëmbur, nuk po merte vesh ku ishte, si ishte, sigurisht që kishte ato traumatizimet e veta emocionale, psikoemocionale. Por gjithsesi, ajo të reguar një zonjë shumë e fort, do më thënë qëndroj mirë, reagoj mirë, folime
A e mësua dot doktor se sa orë kishte qëndruar zonja në trafik? Jo, nuk ditët të më për këtë se ajo kishte një zonjë tjetër familjare që i soli, po nuk është se ne na doli koha që të merreshim me situatën e trafikut e si e kështu, domun ne funksionojmë gjithmonë brenda spitalit, çfarë ndodh jashtë spitalit, pastaj nuk na përket ne, është pjesë. Është qartë, për të kuptuar se çfarë ndodh me një proces lindje dhe sa kohë, sa gjatë ka qenë qëndrimi i saj në trafik, për të kuptuar se sa në vështirësi është gjendur ajo pastaj përderisa ka sjellë jetën e fëmijës në këto kushte. Nuk di për këtë nuk kam info sa mund të ketë ndodhur, se unë e pyeta zonjën, por nuk është se më dha një përgjigje të saktë, edhe kështu që nuk di të flas për këtë. Doktor, përgëzime për gjithë punën që bëni, jo vetëm në këtë rast, por është për të shapo, për të hequr kapelen të gjithë mjekëve që janë aty për të gjithë ne në momentet të vështira dhe të rëndësishme, siç është pjesa e shëndetit. Dhe përgëzime edhe për këtë ndërhyrje. Faleminderit shumë, doktor, që ishit me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit edhe ju, edhe unë dua të bëj një falënderim publik për gjithë stafin, për djemët edhe vajzat, që nga ndihmësit, asistentët, infermierët e deri te reanimatorët. Patjetër. Atë i thash edhe kolegëve që shiko, ky fëmijë një specifik ka. Është asistuar në lindjen e tij me numrin më të madh të mjekëve që mund të ekzistojnë ndonjëherë një asistim lindjeje. Domthonë, kishte mjek nga gati 5 specialitete që ju dhanë, ju përkushtuar, kishte kirurg, kishte reanimator, mjek internist, ortoped, kështu që edhe imagjinoj... Pasi që 20 mjek aty, doktor... Mund të konsiderohet si një nga këto aksidentet fatlume. Ishim gjithë stafi që asistuam që si e si të t'i gjendeshim pranë dy jetëve, domthonë edhe nënës edhe fëmijës. E rëndësishme është që të dy janë mirë, doktore, dhe vërtet edhe njerëz shumë përgëzime për punën e mirë dhe gjithë përkushtimin që keni dhe në këtë rast dhe në përditshmërinë tuaj si mjek. Juve dhe stafit. Ju përshëndesim nga jetë shqiptare. Faleminderit, doktor. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit gjithë mirë.